Vllaznia B ka përjetuar momente të merri në ndeshjen e luajtur në transfer ndaj Erzenit, ku Çiblut fituan 3-1 në Shijak, por u larguan aty të dhunuar fizikisht. Ai që tregon se çfarë ka ndodhur është futbollisti dhe zëvendës trajneri Vllaznia B, Adi Mehja. Shkodrani tregon se dy lojtarë janë goditur, ndërsa skuadra ka qëndruar për minuta të tëra e mbyllur nga friga se lojtarët dhe tifozët mund t'i godisnin sërish. U zhvillu një ndeshje ku kishte shumë tension, nulli ajo që nuk u priti. Ku dy lojtarë tuan u goditën me grushta dhe ran për tokë. Nuk mjaftoi dhuna e lojtarëve të Shijakut, por aty ndërhyn edhe tifozët, kur edhe policia që ishte nuk ishte e mjaftueshme për me përballu që mu mundu mi mbroj sportistat tonë. Ne kemi ndajt përveç kësaj, ne kemi ndajt edhe shumë minuta të tëra, kemi ndajt në lomët tona zhdeshjes, për arsye se mungonte siguria. Konkretisht, më emri ishte kapiteni i Shijakut, edhe disa sportista të tjerë, që i tash me emrë nuk di se ku janë. Janë Suad Bega edhe Mario Kola, por shqyrë duhet me thonë, fatmirësisht, nuk është të ka pësimet moja, vetëm dëmtimet vogla fizike. Ka pas dhunë, ka pas sendet hellën në fush, ka pas dhunë, s'pa flasin për dhunë verbale, se nërsa ka gjithmonë, për dhunë edhe fizike. Jo vetëm këtë neshe, po që nga fillim kampionatit, si edhe jo në gjithmonë fair play, Shkodra, Vllaznia shuhet për ekip fair play, edhe nuk jena ne asë herë në zizë lunës, ne jemi ata që shpesh në kanullë që e pësojmë për lunës. Mehja duke lënë pas dhunën e ushtruar që është një skandal, tregon se skuadra ka një histori të mirë dhe tashmë me këtë fitore ndaj Erzenit është futur në rrugën e duhur për pretendimet që kanë si ekip. Kemi pas një fillim sezonit vështirë, si nga kalendari, ashtu edhe nga neshet. Kemi zhvilluar lojrat mira, por nuk kemi marrë pikë. Tash u banën dy javësh që përveç lojrave të mira, po marrim pikë. Gjatë që është shumë e rëndësishme për ne, për me arritur objektivin që kena thonë në 5 vendet e para. Me këtë fitore, Vllaznia B ngjitet në vendin e 8, por në vazhdimësi ka një kalendar që e favorizon dhe tashmë pas një nisje jo të mirë që i bën sezonit, pritet që ky ekip të arrijë të paktën mesin e tabelës, e pse jo dhe më lart, pavarësisht se rivaliteti është i fortë edhe në kategorinë e parë.